Sot, pa dëshirën tonë, na është imponuar në një seancë të jashtëzakonshme të diskutojmë me për një çështje që me të vërtetë është jashtëzakonshme për furnizimin me ushqim, furnizimin me bukë për ushtarët e Republikës Kosovës. Fillimisht, kur kom pasur si lajm në media që ka problem me furnizimin i ushtrisë me bukë, kom mendu që është dhe një lajmë i rajshëm, se nuk më ka funksionu në atë moment logika që mas do me të qëshorit vitit 1999 të diskutojmë për furnizim me ushim për ushtrin tonë. Në vend që diskutojmë tani, se si të hynë ushtria jo NATO, si të atarsuëm, si të furnizohemi me orë armatim, me pajisje teknologjike, si të avancojmë ushtrinë cila është shumë e përgatitur, si të jemi mburë me ata djemë dhe vajza që janë sot në ushtri, ne sot duhet të shiqojmë një zgjidhje dhe të diskutojmë si të furnizohemi me bukë. Ushtria jonë po degraduhet, në vend se të avancohet. Në vend se sot të diskutojmë për planin 10 vjeçar, si po e përmbushet, apo përmbushet, a duhet ta rishikojmë atë plan, po me kënd me diskutu me një ministri cili nuk vje sot me folë për këtë qështje, me i ministrë në vend që tjenë sot në vendin e punës, ku ka marë mandatin dhe tep logari, pse ka orë këtë si dohet degradimi, a i shkon dhe bën filma në menzat jetë ushtria, kinëse po shetë me ushtarë. Një ministri cili sot thot apo thojnë media që ka shkru letër kryeministrit që unë nuk do të nënshkruj të ndirë në ushqimit, sepse zanës ministri ka dorë aty. Tash nuk e dim a ka dorë ministri, a zanës ministri, po e dim që aty ka munges të ushqimit, edhe është morre. O morre për neve 25 vitet liri, mos me pos ushqim për ushtri. Do të duke kuptoj këto. Zanës ministri ka thonë që është kontrat konfidenciale, do të është sekret shtetëror furnizimi, në regull pjavlojmë sekret shtetëror, po që në ushimin, edhe sekret shtetëror, edhe ju furnizim, kjo me të vërtit, nuk ko vend tjetër, veç se këta në vend se dvinë sot parlament, apo të shkojnë të hojnë bukë atje, është mirë vëndetarisht ministri me ko përdore zavends ministrin e me shkue para se me dhonë dërheqje, her me shku të kry prokurori me kalzu shakan bo me kjetë ndërë, sepse pi vjen era kësoj pune, po shijet ka marrë ajrë kjo punë, edhe po shojmë plët deputet kësoj mazhëron që së do deklaruan dhe ta bojkutojmi se onsen, na i kuptojmi. Se disa i kanë familjarë, të kanë vlonë sekretarë, disa kanë interesa nështë atë kompanit për kace që janë në luftë kush me marë të nderin, disa tjerë me ndojnë që pja hinë hotër ati kryeministrit i cili nuk po bënë kur gjo për këtë vend, por unë jam shumë optimist që këta që pi bojkotojnë përgjësit e tyre, që pi bojkotojnë qytetarin, ushtrin, policin, mësimdhenësit, zjarfiksit dhe gjitha shtresat edhe poplin përgjësi, do t'i bojkotoj edhe qytetori. Do t'i bojkotoj atëherë kur është koha, edhe që do t'vje shumë shpejt edhe e dit shkurti po ofruat. Nuk i di a i vje morre këti kryeministri, e këti ministri, e ati zavendës ministri me shku me buhu moshe para dëshmorve, para rënjeve, ku ushtrin e Kosovës, që është trashëgimtare e ushtrisë lindore të Kosovës, është trashëgimtare Adem Jasharit, me lonë pa bukë, nuk di që shkanë ftyrë me shku me që lullë aty, që shkanë ftyrë para familjarve dëshmorve, të heronjve, të martirve, të zhduknive, nuk di që shkanë ftyrë me i dëgju edhe shtetit fëshinje, kur kryeministri bo filma deklarativ që ushtria serbe për në afrohet njëtën ku e kryon i masht keq për ushtrin e vendit vetë, nuk i len të thët në një fornizim të tilë, të ullë të ushqimit, të thët s'ka fornizim e bukë.
Nuk e kuptoj këtë si datë kuj pishërben kë kryministër. Pse pe qëtë ushtrin të në vend se krenohem me to, ne krenohem me ushtrin, i kalon pa këpuca, pa qizme, pa gardarob, ta, për shkak të nderava, po edhe naj për arsy, cilat janë ato arsy, e sot i len edhe pa buk. Oshtë morë edhe ata të cilët sot që mbrojnë lirinë e Kosovës, e paguajnë çmimin që janë burg, Ashim Thoçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe të tjerët, ti dëgjojnë këto lojme nga Hoga që 25 vite pas lufte na nuk pe kena buk me një ushtrin ton. Na kena buk, kena mjetet mjaftushme, qeveria po mburët po thot ne kemi rujt shumë mjetet në bonka, po nuk mi krym detyrat, nuk mi krym detyrat që i ko. Une boj thirje si deputet duke e përgëzuar këtë rast edhe iniciusit të kësaj këti debatit, që boj thirje që urgentisht të heket kjo tem nga diskutimi, të furnizohet ushtria, të gjojnë rrugë ligjore, të furnizohen ushtrin me buk, me ushqim cilësor, me vlera kualitative, ashtu si që kanë edhe me regulore, sepse aty ka një regull, kanë regulore, ka ligjë, që duhet të përmbushet. Nuk e di, e, qeveria dështoj, edhe kryeministri, edhe varësit e ti, që mendoj dërheqja është shumë pak. Po ku mbetim ajo farë presidentja vendit, që me kushtetut është komandante supreme? A stash nuk duhet më kyç?